Kina synon zgjerimin ekonomik në tregun e vendeve të Evropës qendrore dhe lindore, veçanërisht në rajonin e Ballkanit. Në forumin ekonomik që mbahet në Beograd, qeveria kineze ka vënë në tryezë një buxhet prej 10 miliard dollarësh për vendet pjesëmarrëse, nga cila do të përfitojë edhe Shqipëria. Ajo çka dihet me siguri është ndërtimi i rrugës së Arbrit që do të fillojë vitin e ardhshëm. Këtë fakt e konfirmoi dhe kryeministri Rama, i cili përmes një postimi në Facebook njoftoi marrëveshjen e arritur me investitorët kinezë për të ndërtuar rrugën e Arbrit në Shqipëri. Më herët, në hapit forumit dyditor ekonomik që mbahet në Beograd, kryeministri kinez gjatë fjalës së tij tha se teknologjia e përparuar evropiane dhe krau kinez i punës do të sjellin një hov të ri ekonomik. Bashkëpunimi mes Kinës dhe vendeve të Europës qendrore e lindore është më së i nevojshëm. Shtetet e fuqishme perëndimore kanë potenciale të mëdha, ato kanë një industri të zhvilluar. Nga ana tjetër, Kina ka krahun e punës dhe një kapacitet të madh prodhues. Kjo është ajo që duhet të bëjmë, të shkrijmë në një të vetë me këto fuqi që kemi. Ndërsa kryeministri serb Vučić në rolin e të zotit të shtëpisë, ku po organizohet tek forum, deklaroi se Kina është lokomotiva që do të nxjerrë ekonominë nga stagnacioni. Dobri mestom za ulaganje. Bashkëpunimi me shtetin kinez është thelbësor për rajonin e Ballkanit dhe për vetë Europën. Kina është lokomotiva që do të udhëheqë ekonominë europiane jashtë zonës së rrezikshme të stagnacionit ekonomik. Rajoni ynë duhet të fitojë besueshmëri dhe fuqi. Ky është thelbi i këtij forumi: të thellojmë bashkëpunimin me Kinën, vendet e tjera dhe stimulojmë investimet dhe projektet infrastrukturore. Forumi ekonomik në Beograd vijon të mërkurën në ditën e dytë të punimeve të tij.